Pas disa qyteteve, Drejtoria e Tiranës ka marrë aksionin këtë të hënë për heqjen e kanave të sigurisë të vendosur në mënyrë të jashtëligjshme në kryeqytet. Aksionin e parë e mori Komisariati nr. 1 duke hequr disa kamera sigurie në zonën e Alidemit. Këto janë momentet të ndërhyrjes së policisë në rrugën Pasho Hysa. Efektivë të Komisariatit nr. 1 të shoqëruar me forca Shqiponia ndërhyrë në disa banesa për heqjen e kamerave në rrugë. Pas pastrimit të kësaj zone, rradhën e kishin kamerat në afërsi të shkollës Kushtrimi i Lirisë. Më pas operacioni vjoj edhe në akset kryesore nga rruga Elbasanit e Mëgjër. Po ashtu, dhe Komisariati nr. 2 filloi operacionin në lagjet më problematike të zonës e ishparkut autobusave dhe në zonën e 21 dhjetorit. Një numër i lartë kamerë që janë shmontuar edhe nga Komisariati nr. 3 në zonën Sila Praka, instituti e deri tek rruga Furtuzi. Më pas operacioni vjoj me Komisariati nr. 4 që ushtroj kontrolën në rrugë që të qojtë drejt freskut zonës e 5 maj deri tek rruga Myslim Keta. E më pas, Komisariati 5 dhe 6 u përfshin në operacionin në Kuduar Fijet duke kontroluar zona që kanë qenë në kompetencë. Të hënën heqja kamrave ka vijuar edhe në qytetin e Elbasani, ku fillimisht me heqjen e 6 kamrave dhe më pas kontrolin e zonave të tjera të qytetit. Prej nisjes së këtij operacioni, policia e shtetit ka sekuestruar 185 kamra të vendosur në mënyrë të paligjshme, ndërsa 22 persona janë marrë në hetim.